Përshëndetje miq, mirë se vini. Jemi në këndin e intervistës së mbrëmjes. Do të flasim për politikën, aktualitetin politik dhe sidomos për strategjinë e opozitës që me sa duket do të ketë një qasje të re në prag tashmë edhe gati të nismës vitit fundit të për të shkuar pastaj në zgjedhje, sigurisht ka dhe notat elektorale. Por mbi të gjitha edhe një program i cili duhet të shpjegohet mirë, pakte në konceptin e vetues të Partisë Demokratike, që qytetarët të zgjidhin një alternativë që sigurisht duhet menduar si alternativa që i nxjerr nga kriza. Kështu është ideja e Partisë Demokratike. Për këtë do të diskutojmë me deputetin e qarkut të Elbasanit, profesor Luciano Boçi. Mirëseri dhe zoti Boçi, faleminderit. Mirëseri gjithë. Faleminderit. Jo më kote bëra një hyrje relativisht pak të gjatë dhe duke shkur po pozicionohesha në pozitën e opozitës. Ashtë vërtet momenti, zoti Basha dje e thatë qartazit se është koha që tashmë përveç se evidentimit të gjitha tyre që ju mendoni si boshlegjet e kësaj qeveria, po shkeljet apo problematikat, të jepni qytetarëve shqiptar rrugët për dalë nga kjo situatë që ju po ashtu e quani si shumë të rëndë dhe shumë emergjente nevojën për dalë për isaj. Në fakt, dhënja e rrugëve ose ofrimi i zgjidhjeve ngjiz edhe atë besimin i cili kërkohet vendoset midis elektoratit, midis themi njerëzve në tërësi dhe Partisë Demokratike. Kjo është artikuluar si kërkes edhe opinionit publik, por dhe si kërkes politike e brëndshme për këtë të gjitha departamentet e ngritura tashmë janë vënë funksion dhe se cili për tyre si pas fushave ka prodhuar programin e fushës vetë, program i cili është nështruar një debatit fort politik, brënda grupit, brënda kryesis dhe disa prej programeve edhe për te grupit dhe për te kryesis duke dalë edhe në dëgjesa pothuajse publike, por që ende kanë ruajtur një themi pjesë marje të ngushtë dhe në pas kalohet edhe në dëgjesa publike. Kjo është vazhduar, pas edhe është marrë në pikat kryesore nga kryetari i Partisë Demokratike, i cili në takimet shpeshta që ka zhvilluar për gjatë kësa kohë me bazën, me njerëzit, me grupet caktuara të interesit, me fermerët, me biznesmenët, me tregtarët, me njerëzit e thjeshtë, ka lançuar disa prej pikave të programit që kanë prekur disa prej fushave kryesore, pikërisht për dhënë këtë vizion të domosdoshëm të Partisë Demokratike, pra për dhënë atë rrugën e zgjidhjes e këtyre problematikave të akumuluara, tashmë të denoncuara nga ana jon, tashmë të prekura nga ana e publikut, dhe në fakt ne duam të japim jo thjesht rrugë edhe zgjidhje, por të ngjallim dhe atë shpresë, e cila pothuajse duket të vdekur. Sigurisht thjesht programi, thjesht shpjegimi i një programi, sigurisht që ky është detyrimi një force politike që ketë një program dhe sa më të mirë madje për të çnuar fitimin e zgjedhjeve. Por duke pas parasysh eksperiencën jo fort mirë me programet në këtë vend, duket sikur shqiptarët këtë herë, ky është përshtypja ime, po kërkojnë diçka më shumë, një shpresë, një për të krijuar një lloj fryme të re në politikën. Sigurisht, Patrik, kjo është pjesë e objektivit tonë, nuk është thjesht themi zbërthimi teorik i një programi i cili fokusohet në pika caktuara, taksat tek favorizimi i biznesit, tek tërheqja e investimeve tuaja, tek subvencionet për bujqësinë, tek rritja e aksesit të rive për arsimin e lartë, tek përcaktimi i rregullave në arsimin para universitar dhe elemente që mbulojnë të gjitha fushat, është shumë e rëndësishme që edhe të ngjallet ajo fryma e shpresës, e cila pothuajse unë sapo e thoja që ka vdekur dhe është detyrë një force politike e cila pretendon si PD-ja që të marrë drejtimin e vendit që ta bëjë një gjë të tillë, ka shumë element. Programi është një nga ato elementët dhe programi varet edhe nga mënyra e në gojën e kujt vendoset dhe në rastin kur ai shpjegohet qartazi në pika konkrete që prekin në zemrën e publikut, atëherë shpresa normal që ngjallet. Dhe Basha e ka ndjekur këtë metodologji, ka prekur pikërisht në ato pika thelbësore më të ndjeshme për gjatë takimeve të tij, por kjo frymë ngjallet edhe nga ekipi që enturon njëkohësisht, por ngjallet edhe nga aktiviteti që kryen në strukturat e Partisë Demokratike, jo vetëm në qendër, jo vetëm tek Godina ose nga Godina, jo vetëm nga kryetari dhe nga ekipi i tij më i afërt, por në tërësi është problematikë shumë e madhe e partive politike në përgjithësi. Jo vetëm e PD-s. Por ky lloj besimi ngjizet dhe atje në atë lokalitetin më të vogël të mundshëm ku ka një nukul të Partisë Demokratike, sepse njerëzit që e përbëjnë, njerëzit që artikulojnë, njerëzit që angazhohen, patjetër duhet ngjallin një besim, duhet jenë figura që janë figura të besueshme në komunitet,
që kanë mbështetjen komunitet, që bindin komunitetin, por dhe që din të ndajnë atë pjesë problematikës me komunitetin. Pra nuk duhet mbetemi tek ajo pjesa teorike, shpesh është akuzuar së fundmi që ka një shkëputje midis pjesës së strukturës Partisë Demokratike me pjesën e njerëzve ose të themi me pjesën e publikut. Dhe përgjatë kësaj kohe është punuar edhe në këtë lloj drejtimi, është një punë e brëndshme e Partisë Demokratike, iniciuar edhe me ndryshime të ndryshme në degë të ndryshme, erdhën si nevojë, por edhe kërkuar edhe nga mënyra e ndërtimit të marrëdhënieve të reja. Departamentet, nëse i rikthejmë departamenteve, nuk janë thjesht themi tufa burokratësh që përgatisin nga ana teorike një program. Janë ata njerëz që vendosin dhe kontaktet përgjatë aktiviteteve tyre krahas edhe formacionit politik, krahas edhe themi pjesës aktive të Partisë Demokratike. Meqense dolëm ke problematika, kjo doli si problematikë e trashëguar ose themi e reflektuar nga zgjedhjet lokale, pasi sigurisht zgjedhjet lokale patën atë lloj rezultati që ishte dhe evidentuan një sër problematikash në degë të ndryshme seksione dhe grup seksione. Dhe këto problematika kërkohet që në një moment caktuar ku pikërisht ti kërkon të lançosh programin elektoral, domethënë kërkon të vendosësh besimin, duhet bësh dhe korrigjimet e domosdoshme brenda vetes për të krijuar dhe atë pjesën e besimit që vëzhgohet shumë mirë nga publiku, që një forcë politike serioze duhet ta ketë gjithmonë fokusin e saj. Perfeksionimin e strukturës, perfeksionimin jo thjesht të përbërjes strukturës, por të komunikimit përditshëm që kjo strukturë duhet bëjë me publikun dhe të mënyrës së artikulimit të saj, edhe për pjesë programit, edhe për zgjidhje afat shkurtra, për zgjidhje afat mesme, për ato gjëra që një komunitet i ka të domosdoshme, i ka akute, por dhe për ato gjëra që janë pjesë e perspektivës ti, janë pjesë e ndikimeve në, themi, pjesë caktuara të familjes, janë pjesë e ndikimeve tek fëmia, tek arsimimi, tek shkollimi, tek gjetja e punës, tek ana sociale, tek perspektiva e një karriere të mundshme, reale, në bazë të meritës dhe në bazë konkurrencës dhe jo në bazë të përfitimit të pasurit aksesit politik apo të elementeve tjerë. Të gjitha këto duhet të jenë pjesë e një aktiviteti intensiv të çdo antari drejtuesit Partisë Demokratike dhe ne kemi kërkuar këtë gjë dhe jo të jetë pjesë e izoluar ose pjesë e separuar që e bën kryesia, e bën një elitë e caktuar dhe pjesa tjetër nuk e bën. Jo, një parti funksionon si një organizëm unik. A ka krijuar probleme kjo situatë ndryshimesh se po shohim reagime të ndryshme? Apo i këto i shërbejnë gjenerimit e energjive të brëndshme të forës? Sigurisht, çdo situatë që kryon situatë zjedhore ose kërkes ka kërkes zjedhore, ka dhe refleksion emocionesh negative apo disi të frenuara, të brëndshme dhe tjashme, të shprehura në forma dhe mënyra ndryshme. Unë do thoja që këto njerëz vërtet kanë sakrifikuar se bësh opozitë në kushtet e një themi dhune nga ana e kësaj majorance, e një themi arbitrariteti është thënë shpesh kjo gjë, nuk është gjë e letë dhe dihet edhe privimet që kanë të gjithë këta njerëz dhe kanë pasur qoftë këta, qoftë familjarët e tyre, qoftë rrethi shoqëror dhe miqësor, sulmet që kanë psuar me largime nga punat njerëzve tyre dhe përtej tyre të antarëve të partisë dhe kjo krijon atë pjesën e imazhin që këta njerëz vërtet kanë atë ndjesinë që kanë sakrifikuar dhe për një moment duket sikur forca politike duket sikur i zhvlerëson. Jo, nuk është kjo ose ky konkluzioni dhe kjo mënyra e logjikës që duhet të dominojë. Në fakt ato janë pjesë shumë e rëndësishme e Partisë Demokratike, janë pjesë cilët kanë mundësi që të jenë edhe një herë tjetër në drejtimin e degëve. Përkatëse, meqense e kanë mundësinë të jenë kandidat, uzimi e përcakton një gjë të tillë dhe madje në rast të konfirmimi pozita e tyre është më e fortë, besimi i tyre ndaj strukturës dhe strukturës ndaj tyre forcohet, dyfishohet dhe një lloj konfirmimi do i bënte mirë edhe vet personave që i kanë pasur drejtuar degët, por do i bënte mirë edhe mënyrës së ngritjes së gjallërimit të punës së strukturës përkatëse të degës. Pra, gjithçka duhet parë si një normalitet, një parti politike ka reaksionet dhe reagimet e saj,
Dhe një nga format është vazhdimisht mbajtja në tonus e strukturave, jo thjesht vazhdimisht bërja e zgjedhjeve, por evidentimi atyre mangësive cilat mund të plotësohen. Sigurisht përgjithësia nuk është kaq personale, nuk është se këta njerëz janë ata fajtorët, absolutisht jo. Pjesa e bashkëpunimit nuk mund të quhet bashkëfajsi në këtë rast, ajo është pjesë e një organizimi i cili në raste të caktuara do kapi drejtuesin e degës, në rastin më të vonë mund kapi deputetin, në rastin tjetër kryesin, janë në procese normale brenda një dinamizmi politik krejtësisht domosdoshëm dhe aq më tepër që ne e thasht që ajo pjesa e besimit duhet tregojmë që ne perfeksionohemi spari së brendshmi, pastaj kërkojmë që këtë besim të brendshëm tonin ta hedhim si ofertë ndaj shqiptarëve me qëllim që edhe themi gatishmëria atyre për të përkrahur besimin ton edhe për të na besuar ne të jetë më afër dhe jo të qëndroj kaq larg. Ne duhet japim shembuj që dim të bëjmë ndryshime brenda vetes, atëherë kur duhet dim të reflektojmë, dim edhe të ndreqemi, dim edhe të pranojmë fajet siç e kemi pranuar, bëjmë edhe mea culpa siç e kemi bërë, por dim ama edhe të dalim betejë, luftojmë në të gjitha format e mundshme demokratike për të marrë atë që duhet marrë, për të marrë drejtimin e vendit, jo me qëllimin për të marrë pushtetin politik, për të rikthyer në formë revanshi, por për të ngjallur atë shpresë që duam gjithë ta ringjallim në këtë vend shpresërën. Pikërisht për këtë, a është të kaluar kjo sfida, pikërisht për të lënë pas ato çfarë krijoi si imazh 2013 për shkak të rezultatit zgjedhjeve, ndoshta edhe për një shkak të një ndarje mes atyre që po themi qeverisnin dhe qytetarëve pa një lloj hëndeku që u krijua, sigurisht mas 8 vitesh pushtet ishte konsumi, por me gjitha, ka një kritik të madhe ndaj opozitës zoti Boçi, se është një opozitë dobët, pa shumë ide, a qëndrojnë këto, duke pas parasysh që nga grupi parlamentar, në përfaqësimin parlament, më pas gjitha to që ju i përmendet si struktura partije. Në fakt, ajo ndjenja e keqgjykimit ndaj opozitës nuk është se ka ikur edhe përgjatë këtyre 3 viteve, ka inercinë vetë dhe zgjimi i shtresave të ndryshme të popullsisë bëhet më vonë se reagimi i natyror i tyre ndaj smirës, dhe unë këtë e di shumë mirë si koncept ose si qasje ndaj psikologjisë sociale, por nuk mund të them që ky është justifikimi kryesor dhe nuk mund të pranoj njëkohësisht pjesën më të madhe të atyre kritikave që akuzojnë sot opozitën për themi avashllik ose themi mos reagim, apo themi mosjetje në atyre mënyrave të luftës politike, efikase, që ajo mund të bëjë si opozit. Në optikën time, ne betejat politike i kemi zhvilluar në gjitha format dhe gjitha mënyra, duke nisur nga aula e parlamentit, duke vazhduar edhe me denoncime nga selia Partisë Demokratike, duke vazhduar edhe me, themi, artikulimet e ndryshme mediatike, duke vazhduar edhe me format e protestës, të protestës generale, të përgjithshme, të protestave lokale, të nxitjes së grupeve të qytetarëve për të kërkuar drejtën e tyre me anë protestës, për të ngritur zërin e tyre, sikurse i kemi përkrahur në gjitha kauzat, duke i shndruar ndoshta edhe në kauza politike në momente që nuk është pas dashur e nevojshme të ishin kauza politike, por me dëshirën e mirë për t'u gjendur pranë të gjithë njerëzve në gjithë ato problematika që ka shkaktuar kjo majorancë. Dhe duke marrë në konsiderat këtë pjesën e inercisë së daljes së atij inati, themi mlefi paksa në thonjza për një qeverisje që kishte krijuar hendek, është e drejtë apo e padrejtë, nuk na takon ne ta ndajmë se interpretojmë në intervistën tonë, se interpretojmë, duket që kjo diferencë do vazhdoj paksa sapo ai moment kryesor që ne e lançuam do koincidoj pikërisht me dhënien e besimit të ri, me themi zbërthimin e programit Partisë Demokratike, jo vetëm programit të ngjalljes së frymës së besimit tek Partia Demokratike. Ajo që po pyesja konkretisht po. Më fal, kjo pjesa e luftës nuk mund të them që edhe ta gjykoj unë, sepse jam subjektiv në këtë rast, që lufta ka qenë perfekte. Lufta nuk ka munguar. Betejat, një pjesë betejave dhe pjesën më të madhe të betejave politike, qoftë në parlament, qoftë jashtë, ne i kemi fituar. Unë nuk po i rendis sepse do duket si pastaj ajo pjesa e Belulit dhe nuk kemi dhe konkludim nga opinioni dhe edhe do krijonte edhe një lloj kakofonie midis shprehjes time dhe asaj pjesës që ju e parashtruat si pyetje, por gjithsesi në atë optikën time paksa të qetë në gjykimin edhe për te politikanit, unë them që opozita e ka arritur
ta mbaj ritmin e ngritjes së luftës së saj politike në një masë që përputhet edhe me kërkesën që ka publiku. Sigurisht, këtu ka një mos përputhje, themi paksa, jo rasore, por një mos përputhje e cila kërkohet të mbushet pikërisht nga ne. Revolta e qytetarit, ndaj kësaj majorance, është shumë fishe në raport me pritjen që ai kishte. Po, duhet të përfyrë në mbështetje. Kjo distancë e madhe, midis pritshmërisë dhe revoltës, ka krijuar dhe pakënaqësin midis revoltës së opozitës ndaj kësaj majorance. Pasi frekuenca e shumë e lartë e qytetarit, ai e prek çdo ditë, e prek në ato elementët e vegjël fare, konkret, dhe në elementët e përgjithshëm. Dhe sigurisht, ne jemi munduar që të kapim trendin e kësaj proteste, por kemi kërkuar njëkohësisht që kjo protest nga individuale të bëhet sociale, nga pjesore të bëhet e grupeve të caktuara të interesit, dhe nga e pjesme të bëhet tërësore. Tërësore e shprehur në vot kundër kësaj majorance. Pra ka një diferencë shumë të madhe, dhe kjo ka prodhuar atë pritshmërin tjetër reaguese shumë të madhe, që ne jemi munduar t'ja ofrojmë, kemi testuar publikun për këtë gjë, kemi gjetë gjitha mënyrat, format reaguese, dhe vërtet të shohim që edhe aksioni ynë politik duhet të intensifikohet me qëllim që të arrijet të kapim pjesën e pakënaqësisë maksimale të publikut ndaj politikave të kësaj majorance. Okay, kjo është njëra mënyrë. Tjetra është e gatshme Partia Demokratike që këtyre të pakënaqurve, atyre mbështetësve të vet, atyre njerëzve qytetarë shqiptarë që përditë më shumë po thonë që na duhet një model qeverisës. A është gati t'i ofrojë një qeverisje në 2017-ën, pra duke supozuar që në zgjedhjet e ardhshme kjo pakënaqësi të kthehet në votë për ju? Sigurisht, nëse flasim për model, modeli ka dy anë, ka përmbajtjen e tij, anën përmbajtësore, ka dhe anën formale, themi të njerëzve që do përfaqësojnë modelin, dhe pyetja është që Partia Demokratike ka vizionin e modelit saj për t'ia ofruar qytetarëve. Njerëzit e duhur, sigurisht, po, politika dhe pjesa formale është tek njerëzit, të thash formale, se çdo njeri ka kontributin e ti, po çdo njeri është i zëvëndësueshëm. Se cili mendon se ka kontributin e rëndësishëm? Jo, fare, i rëndësishëm është përmbajtja. E rëndësishme është në këtë rast përmbajtja. Dhe ky vizion, përderisa jemi në një afat kohor që zgjedhjet mund të jenë parakoshme ose në kohën normale, jemi në një fazë kur kryetari i Partisë Demokratike i ka lançuar disa pika kryesore dhe ku themi pjesa interferuese e medjave duhet të jetë më përqendruar, po kap paketën fiskale që kemi kohë që e kemi lançuar, lehtësirat e shumta që nxisin biznesin, hapin vendet e punës në efektet e tyre të dyta ose efektet e tyre të treta, uljen e TVSH-s, subvencioni për fermerët, pasi tash kryetari ka gjetur grupit e interesit dhe ka lançuar të gjitha ato pikat kryesore të programit të tij, takimin me trit, rritja e aksesit, rikthimi i vlerës së universiteteve publike, mbajtja e tarifave në nivelin e asaj që përballon një familje e cila ka të ardhura, themi, nën mesatarën me dëshirën për shkolluar fëmijët e tyre dhe jo mbajtja e këtyre tarifave kaq larta dhe tritura në mënyrë progresive. Pra, kjo ana përmbajtësore ka filluar të lançohet në pikat e saj, pikërisht për të goditur në zëmrën e grupeve të interesit me qëllim që këto grupe të shohin tek Partia Demokratike të ardhmen e tyre. Është vërtet kjo, se po i rikthehemi disa herë, është vërtet që në gjykimin e shumë njerëzve, jo vetëm thjesht të njerëzve që psojnë goditje më të madhe të keqeverisjes, ekonomisë në rënje, të taksave të larta etj., por edhe njerëz që në Shqipëri kanë një mundësi paksa ekonomike të ekzistencës tyre, të gjithë shprehin dëshirën në fund fare që nga ky vend duhet largohesh. Kjo është e vërtetë. Mungon e ardhmja, mungon siguria, sepse e kemi thënë që mungon siguria, mungon e ardhmja, ofrimi i alternativës tjetër nga ana Partisë Demokratike është mënyra për t'i mbajtë, është mënyra për t'i afruar. Dhe në qoftë se ky vend do ketë një dritë në tunelin errët ku është futur, atëherë sigurisht ata do na vinë pas. Dhe ne jemi duke ndriçuar dritën, duke bërë dritën. Dhe drita nuk vjen brenda një dite, drita ka kohën e saj, se edhe drita në lëvizje ka lëvizjen dhe shpejtësinë e saj. Dhe ne jemi afër, ne jemi afër edhe lançimit të saj të plot, përderisa kemi përcaktuar dhe pikat kryesore. Dhe në qoftë themi që do bim në retorik premtuese boshe si që bëri Rama, apo do kemi kopje të vizioneve të programeve të shkuara cilat kanë gjallë edhe ndoshta pak najsi.
Ne do i shmangim të dyja këto. Vërtet, ne jemi për real politikën dhe jo për fantazi politikën. Fantazi politika e arriti pikën e saj, suksesit kohor, 4 vjeçar, mashtrimi doli në pa dhe shqiptarët nuk mund ta votojnë dhe njëherë fantazi politikën, ose premtim politikën, jemi ke real politika, ne do i premtojnë shqiptarëve ato gjëra që realizohen, ato gjëra që kërkojnë dhe bashkëpunimin e tyre, ato gjëra që nuk duhet të bën me sakrifica sublime nga shqiptarët, nuk kërkojmë sakrifica sublime, sepse janë lodhur me reforma, me fjalën do durojmë, me fjalën që kjo do zgjas pak, me gjëra që fillohen dhe lihen përgjysëm, me gjëra që nuk shkohen asnjëherë deri në fund, me gjëra që janë thjesht retorik për popullsin dhe janë thjesht fitim dhe pasurim për pushtetarët e sotëm, siç po ndodh dhe siç ka ndodhur përgjatë këtyre 3 viteve. Vizion i ri, ekip i ri në zëre dashme? Sigurisht, ekipi do ketë pjesën e rinovimit, ekipi është një fuzion midis njerëzve që kanë përvojë, pa themi ata të vjetrit që kanë përvojë, jo, do jetë fuzion midis atyre që kanë përvojë dhe midis atyre që kanë një periudhë, themi, të ndërmjetme të karrierës tyre, sikurse dhe do jetë një pjesë e re. Këtu rikujtoj që kryetari Basha ka përcaktuar që 35% e listave të Partisë Demokratike do jenë të ri dhe nga forumi i Partisë Demokratike. Tri me vizion, sepse tri në mentalitet dhe në mendje, jo thjesht me mosh, pasi kjo është kryesisht e rëndësishme. Sigurisht, këto janë procese që ndodhin në një forcë politike, intensifikohen kur forca politike është në opozitë, sepse fryma e re kërkohet më shumë se sa kur je në pozitë, dhe a do krijoj kjo përplasje, apo pakënaqësi brenda strukturës Partisë Demokratike, se cili në Parti Demokratike ka mundësi të gjejë vendin e tij. Tek e fundit, karriera politike ka disa rrugë zhvilluese, nuk është thjesht ekzistenca në sallën e parlamentit, nuk është thjesht qenia kryetar partie, por ka edhe mënyra të tjera të angazhimit politik të drejtë për drejtë, të angazhimit administrativ në profesionin, atje ku njeriu jep maksimalen dhe ku ai shfaq të gjitha vlerat e tij. Prandaj unë them që të gjitha këto pika vlerësuese ndaj njerëzve dhe personaliteteve që Partia Demokratike i ka pas, që i ka, që do t'i ketë, do jenë dhe mënyrat e zgjidhjes dhe shuarjes pagënajsive. Emocione individuale, sporadike, janë pjesë e zbukurimeve të jetës një force politike dhe ne i presim dhe ato. Ka një shigjetim të vazhdueshëm ndaj Zotit Berisha, ndoshta edhe për shkak të aktivitetit të tij shumë të fortë në parlament. Sidomos në sallën e kuvendit dhe për shkak të mungesës Zotit Basha në kuvend, dhe kjo e ka penalizuar dhe Zotit Basha e ka pranuar këtë gjë. Por nga ana tjetër, shigjetimi i Berishës është një përpjekje, të paktën unë po e bëj pyetjen supozues, një përpjekje për ta nxjerrë në pa gjithmonë Zotin Berisha e për ta dëmtuar pak Zotin Basha. Flas gjithmonë nga kundërshtaret politik. Sigurisht një strategji, dy kryetarëve. Po, bashkëekzistencës së dy kryetarëve. Një strategji e tillë ekziston, ne kemi artikuluar që në fillim në mënyrën edhe se si reagohet, në mënyrën si sulmohet, në mënyrën si përqendrohen bateritë të maxhorancës dhe përgjatë seancës, por duhet pranojmë një fakt që Berisha nuk është deputeti i parlamentit, është institucion. Berisha për shkak të historisë që mbart, për shkak të rolit që ka pas në demokracinë shqiptare, është vërtet institucion. Dhe këto goditjet që i bën vazhdimisht më shumë e rrisin figurën e tij se sa i bëjnë dëm figurës tij. Dhe ndoshta këtë efekt që unë e shpreha dhe artikulova dhe maxhoranca e di dhe me këtë kërkon që të sfumoj drejtimin e Partisë Demokratike. Po, partisë nuk e ndjeni këtë. Por jo, a njeriu që dualizëm, po, një, jo, sepse pikërisht njeriu që heq çdo hije dyshimi për këtë gjë është po vetë Berisha, pasi është ai i pari që respekton vendimet e partisë, vendimet e kryesisë, vendimet e vetë kryetarit, është ai që e orienton debatin brenda grupit parlamentar drejt respektimit të vendimeve që merr kryetari i partisë dhe këtë e realizon në jo thjesht në sajt të njohjeve intime që ka i me Partinë Demokratike, që e di shumë mirë si punon pulsi i partisë, si punon zemra e partisë, meqense është doktor kardiolog, dhe e bën edhe sepse ai e di mirë, shumë mirë, e ka shumë qartë misionin dhe rolin i tij si institucion politik brenda parlamentit dhe brenda Partisë Demokratike.
Pra dhe ato sulmet, ndonjëherë për mua janë shumë qesharake, sidomos përjashtimi i Berishës ka qenë, do të thon, një gjë shumë qesharake, e cila u kthy në akoma më qesharake kur disa përfaqësues dorëzuan një padi për gjëra që, do të thon, janë gjëra ligjore, thona, në aulën e parlamentit, ku nuk ka bazë edhe për të hapur procedim penal, ku dihet që përgjigjen do ta marrin shumë thjesht dhe shumë shpejt. Zoti Boçi, faleminderit është gjithmonë kësi bisedë me ju. Edhe për mua. Faleminderit. Miq, faleminderit që na ndoqët. Ndajemi këtu bashkë, më pafshim.